Regjimi sirian shtyp manifestimet antiqeveritare në Latakia, kryeqytet i krainës Alawita, nga ku ka preardhjen familja presidenciale al-Assad. Një numër i papërcaktuar civilesh, mbas 7, u vran nga snajperistë të pozicionuar në pallatet e portit mesdhetar. Mbrëmjen e shkuar, burime gazetarësh konfirmuan faktin se në qytet kishin hyrë forca ushtarake. Apeli për revoltë të qytetarëve ishte drejtuar në rrjetin social Facebook dhe kjo bëri që në Sheshin Dara të dilnin me qindra banor. Sipas burimeve spitalore, pati 150 të vdekur përgjatë një jave në protesta, ndërkohë që mbetet ende i pasbardhur lirimi 200 të burgosurve politik. Dita kishte nisur me apele të reja të dala në rrjetin social nga aktivistë dhe disidentë të popullit sirian për një mobilizim pasiv. Apeli për të rikthyer në rrugë kësajherë u ndoq vetëm nga disa qindra të rinj në Homs, 110 km në veri të Damaskut dhe në Latakia, 350 km në veri perëndimore të kryeqytetit simbol të superpushtetit të Asad dhe Makluf. Kjo e fundit familja e dytë alawite për nga fuqia, pasardhësve të së cilës do t'u jepet drejtimi i bizneseve fitimprurëse private dhe shtetërore. Në portin verilindor të Sirisë, qindra manifestantë zbritën në rrugë duke kënduar sloganin për lirinë dhe duke mbështetur martirët e Sheshit Dara, epiqendra e revoltave për më shumë se një javë dhe kryeqyteti krahinës jugore që për shkak të represionit të regjimit pagoi një kosto shumë të lartë gjaku, për shkak se flitet për afro 100 të vdekur, por shifrat nuk janë ende të konfirmuara. Dy grupimet e popullsisë Latakia, Sulema Suniti dhe Alawitët, njohur ndryshe si Shiit, kanë ftuar besnikët e tyre që të zbresin në rrugë për t'i dhënë fund ndarjes së sekteve. Të njëjtë dëshmitarë konfirmojnë se të gjithë rrugët e qytetit janë të bllokuara dhe se në lagje të caktuara ka zjarre.